Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Hisem Berisha, u ndarë dhe të vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës për ndalimin e dinarit dhe përplasjes së nisur me qeverisë së Kosovës dhe ndërkombëtarve. Deputeti theksoi se përplasjet janë një lojë mes qeverisë Kurti dhe ndërkombëtarve për ta çuar çështjen e dinarit në Bruksel dhe më pas të vendosin që dinari të bëhet valutë zyrtare e asociacionit. Berisha potencoi se të gjitha veprimet e Kurtit vinë në kuadër të planit franko-gjerman për krijimin e asociacionit. Çfarë është përplasja për dinarin? Është një lojë tipike për ta çuar çështjen e dinarit në Bruksel dhe të bëjnë marrëveshje ndërkombëtare që të jetë valutë e cila do të përdoren në komunat me shumicë serbe pasi të krijohet asociacioni. Asnjë qëllim tjetër nuk ka patur përveç se ta kthejnë dinarin në një valutë të asociacionit. Kjo do të ndodhë dhe jemi këtu e do ta shohim. Ata do ta legalizojnë si valutë zyrtare dhe Banka Komerciale e Serbisë do të jetë rrjeti i sistemit bankar për Kosovën. Ju i pat që Banka Serbe i afrua sportelet. Ky është zbatimi i planit franko-gjerman, deklaroi Hisem Berisha.